Nore të pare të mëngjesit me urdhër të prokurorisë speciale policia e Kosovës ka nisur një aksion për arrestimin e personave të përfshirë në vepra të ndryshme penale si kontrabandim me mallra, dhënie rushfetike, shpërdorim i pozite zyrtare. Nga ky aksion janë arrestuar një numër i madh i zyrtarëve policor të komuniteteve të ndryshme, ndërsa kanë mbetur të plagosur dy zyrtarë të policisë së Kosovës. Gjendja e përgjithshme këtyre të lënduara tash për tash është stabile. Tre prej tyne tani u liruan dhe shkuan në shtëpi, kanë pas lëndime të lehta. Njëri prej tyne i cili ka qenë lënduar me plagë, me armë zjarret, edhe ai është në gjendje stabile. Të lënduar të komunitetit tetër, të cilët janë katër, janë trajtuar, kthehen aty nga ardhmë nga qendra e paraburgimit. Njëri prej tyne transportohet në klinikën e kirurgjisë maksilofaciale në Prishtinë se ka një lëndim jo serioz. Mirë po për shkaq e tjera të përmendoj, duhet a i më trajtuat. Magistralja që dërgon nga Mitrovica për në Zubin Potok ishte blokuar nga serbët lokal duke hedhur në rrugë gjësendët të ndryshme për të ndaluar aksionin e policisë në atë pjesë. Duke parë këtë rrethon që është krijuar, pra të një rezistencë të armatosur, ne kemi dhënë urdhër për angazhimin e njësive elite të policisë së Kosovës së bashku me pajisët që i kemi dhe kemi filluar në mënyrë progresive që ti eliminojmë barikadat në rrugë, të cilat kanë qenë të shumta, dhe të depërtojmë deri në Zubin Potok. Me çrast kemi arritë që ti bastisim, të kontrollojmë shtëpit, lokacionet që i kemi pas në plan si pas urdhër arrestit. Si pas Inspektoratit Policor të Kosovës, gjatë këti aksioni u arrestua 19 zyrtar policor për të cilët u shqiptua masa e paraburgimit 28 orë. Në operacionin e sotëm janë bastisur 12 lokacione, janë arrestuar 19 punonjës të policisë të Kosovës, prej tyre 11 të nacionalitetit sërb, 4 të nacionalitetit shqiptar dhe 4 të nacionalitetit bosnjan. Prej punonjësve të arrestuar, një ka qenë në gradën e kapitenit, komandant stacioni, 3 në gradën e rështerit dhe të tjerë zyrtarë policorë. Janë konfiskuar sende të ndryshme ilegale, që do të shërbejnë si provë materiale në procedura penale, si armë, pajisje teknologjike dhe një sasi parash. Prokurori i Prokurorisë Speciale Syl Hoxha tha se ky institucion i ka nisur hetimet për këtë rast që nga prilli i vitit të kaluar. Kemi marrë urdhresa, në basin urdhresave të tush të kanë vepruar në teren, për masat mshefte teknike të hetimit dhe të vëzhgimit. Gjatë që e periudhë, po ashtu, Prokuroria Speciale ka dëgjuar edhe një numër të konsiderueshëm të dëshmitarëve të cilët i kanë kontribuar grumbullimit dhe fakteve për veprat e dyshuara penale. Pjesë e barikadës në rrugën Mitrovicë-Zubin Potok ishte edhe një veture unmikut në të cilën gjende një zyrtar rus i cili u arrestua nga policia e Kosovës. Në përpjekjet për menjanimin, largimin e barikadave dhe për të arritur në destinacionet që kemi pasur për pastisje, në njërën nga barikadët ka qenë edhe një veturë e UN-it dhe në të ka qenë një zyrtar i UN-it dhe në ndërkombëtar, pra me përjardhje nga qytetës, dhe një zyrtar lokal që punon pa për UN-in. Pra arsyeja që ne i kemi marrë dhe kemi shoqëruar dhe në policë ka qenë pjesëmarrja në barikadët. Ndërko, pas reagimeve të unmikut dhe të Ministrisë së Jashtme të Rusisë, institucionet e drejtësisë në Kosovë kanë liruar shtetasin rus punonjës i misionit të Kombeve të Bashkuara. Prokurori Special i Kosovës, Syl Hoxha, ka konfirmuar se zyrtari unmikut është liruar pasi që ka imunitet diplomatik dhe nuk mund të mbahet apo ndalohet në polici. Policia e Kosovës bëri të ditur se përveç Veriut ky aksion u zhvillua edhe në disa lokacione në komunën e Vushtrisë dhe Drenasit, operacion ky i cili rezultoi me arrestimin e disa personave të dyshuar për kontraband me mallra.